realizim të marrëdhënieve mes dy popujve dhe mes dy shteteve. Prioritet imi është normalizimi i Kosovës, zhvillimi e demokratizimi i saj, drejtësia për të e tek ajo. Le të normalizohet edhe Serbia, duke u ballafaquar me të kaluarën e saj dhe duke u demokratizuar. Ne kemi shpallur dy herë pavarësinë e Kosovës nga Serbia, me dy korrik 1990 dhe me 17 shkurt 2008. Është mirë që edhe Serbia ta shpall pavarësinë e saj nga Kosova e të bashkëpunojmë për BE dhe NATO, në BE dhe në NATO. Të nderuar deputet, të dashur qytetar, këto janë disa nga zotimet e qeverisë së re, të cilat shumë shpejt do të kthehen në program dhe plane veprimi për zbatim. Tani më lejoni t'ua prezantoj kabinetin e ri të qeverisë. Zëvendës kryeministri i parë për integrime evropiane, zhvillim dhe dialog, Besnik Bislimi. Zëvendës kryeministre e dytë dhe ministre e punëve të jashtme dhe diasporës, zonja Donika Gërvolla. Zëvendës kryeministre e tretë për çështjet e pakicave dhe të drejtave të njerëzit, zonja Emilia Rexhepi. Ministër i Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve, Hekuran Murati. Ministre e Ministrisë së Drejtësisë Albulena Haxhiu. Ministër i Ministrisë së Shëndetësisë Arben Vitia. Ministre e Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit Arbrije Nagovsi. Ministër i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit Hajrullah Çeku. Ministri i Ministrisë së Administrimit Pushtetit Lokal Elbert Krasniq. Ministri i Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, Liburn Aliu. Ministri i Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Faton Peci. Ministri i Ministrisë së Mbrojtjes, Armand Mehaj. Ministri i Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, Xhelal Sveçla. Ministre e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Hajdari. Ministre e Ministrisë së Ekonomisë, Artane Rizvanulli. Ministre e Ministrisë për Komunitete dhe Kthim, Goran Rakiç. Ministre e Ministrisë për Zhvillim Rajonal, Fikrim Domka. Nga 15 ministra, vetëm 8 janë antarë televizijës vetëvendosje. Nga 15 ministra, 1/3, pra 5, janë gra. Nga kabineti ynë qeverisës me 18 antarë gjithsej, sërish 1/3, pra 6, janë gra. E nga 3 zëvendës kryeministra, 2 janë gra. Kërkojmë besimin tuaj, votën tuaj, ofrojmë shërbimin e përkushtimin ton, dijen e vullnetin ton, zotohemi për llogaridhënie dhe përgjegjësi ndaj jush. Ju faleminderit.